ارض اشکایی تاقم زمرا ماشنزین جناه مکندو تون یک دنیا ماشترو الله تراب سنبان تون یک دنیا شبش ماشترو الله تراب يا سيدنا رين دريتان مسلمان زشدار مص مصيباني فميان دواي كنغتار مصويا مصويا فميا سواي قرآنين روغان ادريك ذا اسلامين او برين دريان روغ دوهش فميا دالا زروش سكودا تريزت فميا يواي ياتي كان شبيت دوتر زيدت بر بكراش الله تراب سسي بانا نبر فيستا دوكال زوار ياتي كان شبيت جيتا سبكراش شبتار اشت زيدور انوك فريقان هاني افرين دريتان سدنيا برابا كملان كمش قوان نهرت برا الله تيدو تا برجيجة الوات فر برجيجة كمزان قور فمي انتو اي نوك اكما سوار تلت زان قرآن ادوكات ان اسلام فمي سوار نوك يا كيلي نسوار بر بكروش تزجيزت اكني تشوار اه ميرت يونا جنم شكاكا تشيفني سسي تروبي فمي سواي ازبولوار سسي دوتا ديجت الله تراب شش بانا دیکی اپم پر او مو مو او پر کے دی کل جان کم مو یو تو کی کترے چون سلطان Efendim de Rabb Allahu Celle Şanuhu ve Celle Celaluhu. Paşa'da meşhire Allahu çok bi Muhammedin Aleyhi Selam. Bi familjen e ti, shokët e ti dhe bi të gjithë ata të cilët e ndjekën rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Në javën e kaluar vëllezër folëm për edukimin e fëmijëve. Por dhe sot do të flasim për edukimin e fëmijëve, për një edukat shumë të madhe. Si duhet baba dhe nëna të edukoj fëmijën. E kemë shembullin në Kur'an. Allahu Azza wa Jalla në kam suhe, qka duhet baba i prindi të mësën fëmijën, senin e parë, masis të mësën njësimin e Allahut Azza wa Jalla. Sot dhe të flasëm për jetën e një pejgamberi, njeriu të urtë të cilët pejgamberi Allahu Azza wa Jalla ka përmend në Kur'an dhe një sure të plotë ka quajtur me emrin e tij Al-Luqman. Luqmani ka qenë një i dashur i Allahut, të cilët Allahu Azza wa Jalla i ka dhënë hikmete, urtësina të shumta. E prej urtësive të tij që ka pas, ka ditë si ti edukoj fëmijët. Dhe Allahu na e ka përuar edukimin e tij në Kur'an në mënyrë që neve si prejnë të arshën mas ti të kemë shembul, të kemë ernek jetën e këti të përmendurit në Kur'an që të edhe ne të jim asi edukatori. Të jesh edukator nuk është lehtë,
duhet të kesh tërbije, të kujtë duhet të kesh edukat të shëndosh, të mërfilë. Atëhere, në javën e kaluar, e cekëm fjallë në Allah dhe zëmëgjel, që Allah dhe, o ju të cilit keni besuar, besuar, ruhën e vetë vehtin e juaj dhe familjen e juaj për djarët e gjëherë. Atëhere, ruhëtja jonë është obligative, që të ashtu dhe familje jonë, se Allah pejgamberi se nga hanë, kullukum rajin, o kullukum mesulun anë rajin e dihi. Çdo njeri për juhet është qoban dhe se cili do t'jetë llogari për qobanin e ti, për atë tuf delesh, për atë tuf familje, kësa antari kije, për atë fmi që të kanë Allah dhe gjelë kemi dhe llogari. Duke ditë vlerën e madhët e fmiut dhe rëndësinë e tina në islam dhe edukimit në islam, atëherë dhe sot fillon, deshëm që të flasëm për edukimin se si Luqman alayhi salam e këshilloj djalin e tina dhe ta shufim, atuve qëfar këshilla i Allah. Jo, këshila sikur se na, që në fillim, fëmija, si të fillan me fol, gëzohemi dhe qeshemi, bëllqeshemi kur ajtin me fol, gëzohemi, po që ka e mësoj, matë parën fjallë, mësoj mja shohë migjës, nëmë. Knaqëm, kur e shohëm fëmijën tanë, ka shohëm. Nuk hidrohëm, kur fëmiju tonë, ja mësojëm atë që nesa e rritet dhe bati vetëdishëm, dhe ti veç e mësove me një edukat të keqen. Atëhere, fëmijët tanë janë amanet, fëmijët tanë janë dhurat e Allah, hedije për Zotit, të nga Allah me hedije. E hedija është amaneti ma i madhë që duhet në qonë në vend, edhe Allah azorë gjenë në përku për neve që ti edukojmë ata. Breziri duhet shpenzohet shumë për të edukuar, që aja është e armja e jonë, jo veç e jonëja, po e armja e fjales, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Nëse të dikush është e armja jonë veç e ko kuptimin e kësoj dunjoj e ka gabu shumë. Sepse këtë dunjoj është kalimtare. Qka për të bëjti këtë dunjoj kur për vdesti? Shkon, endo është të fmiu për ty i mos me ndokur. Por e armja jonë ko kuptimin që është për cilë e amanetit për një ju të para dhejme të alihi salam. Fjallë la ilaha illallah. Fjallë la ilaha illallah është amaneti ma i madhi që Allah azor gjenë ne ka thonë dhe ne ka po amanet. Dhe e sa të jemi në këtë botë me përcjellë gjenerat mas gjenerate. Kjo islam është përcjellur në mënyrë gjenerat mas gjenerate deri te ne. Dhe është majtë në mënyrë precize deri te ne. Dhe nuk mund të ndryshohet në të lehtë, vetëm ashtu që shpadosh Allahu dhe pejgamberi alayhi salam. Allahu i garantoj këtë din, Allahu i garantoj këtë fej, por në përmes këti kësoj kushtetohet dhe që Allahu i prunë këtë islam për jetën njëriut, Allahu në mësoj që fëmijit të kanë posaqërisht që regu të posaqëm. E edukimi fëmijut nuk është pa vëllëzër, ta prejsh fëmijun veç sa të i pënë 5 a 6 vjetë e që është në shkollë, jo. Shkollën më të madhe fëmiju e merë me babën dhe nanën e vetë. Me ta rrinë. Dhe një prej atyne metodë më të reja të shkollimi tash, shkollimi më i mirë për shumë është nëse nxënësi rrinë me edukatorin e tij gjatë natën dhe ditën. Atëherë edukatori më i madh jetë tek babë nën. Atëherë ta shohim në çka e mësoi ky babë fëmijën e vet. Edhe do të ndalim fjalë për fjalë. Qysh Allahu Azza wa Jalla përmendi nëpërmes këtij ajeti, ajeti 13 sur Luqman, e përmendi disa çështje të mëndësishme ne që ne na mungoj për fat keq. Allahu thot në Kur'an: "Wa idh qala Luqman li ibnihi", dhe kur i tha Luqmanit djalit tij, "Wa huwa ya'idhuhu a'i il-jiran da'ati". E para këshill për neve. Për me eduku fëmijën. Nuk duhet fëmijët me ja shprehim rolat tua. Nuk duhet fëmijët me bërtit me njëherë. Se prind zakonisht me evlat të dyre bërdasin. Është mësus me mënisët të lëndzonë të cilët shumë e me një evlat dhe vetë në cilët shumë keqë. Pse? Sepse do fëmijën e vetë me po më mirë se ata njëzë lëndzonë të tjere. Fëmijën e vetë po që me po më mirë se në të nën botë. E kur e shë fëmijën e vetë në qenë një pytje palidhi apo një gjesë palidhi, më nervozohet. Edhe këtu tjallë i malkuar e nditë edhe pritë. Qka? Ja e fëmijët vetë edukatën në mënyrë jo njërzore. Me përtim, me piskon, pa qihre, pa durim. E Allah ose gjerë më thëtë, Wa idh qala Luqmanu li ibnihi, dhe kur i tha Luqmanu i birit tina, Wa huwa ya'idhuhu, e aji ishtë duke i thonë, po duke i thonë në mënyrë regjirate, mënyrë
محاضرة تسوي مشتو لجرات تبلوت سيقومي موي لني كلاس أبا ديان في دارة تبلوت ديال نجاري بدات بمان لجرات ديالي تبات سيدا تطور برنيرة ما يكشلوه بين دان أبا ديالي دان دوت ما يكونسيدروه دا سو شم لدي دانا تا شم أيوم من الوزوة أيوم يبرتي تدينا ساي موز دويت هيش نش اشه چی پسی لش کش بتا ای نوک دین سدی ادو تمیر ندی بس چفار ادو کوتی ادو احسینا ای پارا قبیمی اون چی پاند ای اولاد بتا نوک سیل میر متا سه من دون چی تشرون چی اولاد یا تیر مای میری ای اتر تی ای اپن کهی درون بود پر این هر یو بینه داشتا اولاد دوی دو هر تری هر پر نی پون منی هدر وزوش اسه کبتو و حدا ها این زن سال گاست یا پرتری تری هر کتر هر بس هر جشت هر شتت هر دیتا کبتوی نیم دنیا پس افراد دوت یا افراد دوت دوست شم دی اشترالی دیت اینا ترش من پر پس پر از سوی ستیان دی ملکو یا هون به صابرین پر تبرید پر تطروار دا افراد دینا اذا الله نمسی مد پر انسان نیوسی ادوکاتورم دا اتمی بدن چوش و هو یعیدو هو ای اکشیلای که ای مای که کشیلا به کبتیمی نپلوت نی پرسونی i përgatitur se me majt një tufet njerëzë shumë. Do të thotë i përgatitur me durim edhe me ashtjelu problemet në mënyrë ma precize, veri sa ajta kupton një herë, dy herë, tri herë, katër herë, të kishë sabër. Ja, bulej, me e parë e dyta këshilë, e vladin nuk duhet me thirë në emrin e tina apo në mënyrë, pa e këtu. Hajse po të këshiloj, po të mësoj, po me thirë me emrin ma përkëllës. E emrin ma përkëllës në po me thonë, oh, djali jem, oh, qika jem, oh, evladi jem. Ja, bunej, la të shërik billa, këshila e parë. Masi që në mësoj me tullë dhe qysh me dhonë në këshila tina, me mojt legjerat atina, me pasë sa për taj saj, edhe ma ndej qka, me thirë me emrin më përkletë që ajë më taj hapë zemrën gjokësin ty me taj pranu këshilën tëne e më nëmësën taj qëfar këshilë e lukmane a lehi se lamas të përgatitje të madhe pi a jep djali tina as nuk i tha bënë trektari mirë as nuk i tha bënë djali mirë as nuk i tha të respektësh babën e nënë për këshilën e parë që e bërë i djali mas e u bo për të veduet për i vetëdishën i tha لا تشرك بالله موسي بو ديالي ام موسي بو شوش زوتت موسي بو شيت زوتت ديالي دينا اوردني فاميليا اسلامي ديالي دينا اوردني بابا ده نون مسلمان اديتي سي ديالي مت ابسون زوتن اديتي سي بابا ده نون بي بو انسيج ده زوتن وش اتينا نوك ميافتوي كيو بو يا دا فريتين مت ما ده ازيل اش ما رزق شيا اي هاش Shirku. Pse? Sepse shirku vazhdi Allah dhe të kërë inë shirke le dhulmun adhim. Inë shirke le dhulmun adhim. Inë shirke le dhulmun adhim. Allahi. Shirku zullumi më i madhi. Zullumi më i madhi. Që e vladi mundet më të ba ty. Si familje. Me hum vetën e me të hum më të ty është shirku. Që e hum më të pari vetë vetën e dhe ty si ba. Rune zërë. Sa Allah a zogjel, gjdo të gjuna tjetër që e ba fëmija, njeri ju me fjër tjera, Allah ja falë, inë Allah, Allah të të bërë, inë Allah la jëfëru e jushër këpih ishë, o jëfëru ma du në dhali kërimej e shërë, Allah nuk e falë kërkën që i bën shirkë, gjdo të gjuna tjetër e falë për bës shirkët, atëherë nuk kanë zullum më të manë se njeri ju me i bën shirkë zote gjelë e shanë o gjelë, kryu si tina, E t'i bëjë shirkë, Zotit do të thotë të vishë në kundrështim me natyrën të në njeri. Që mendja logika njeri u, nëse pranën që ta nënshmëj, që ta nënshtoj vetën dhe i dikuj tjetër përmes Zotit, ai njeri nuk është i vetëdijshëm. E ne logaritëve të vetën të vetëdijshëm. E nëse dëshurëm që e vlatë të jenë të vetëdijshëm, edhe në vetë, që Allah ka të ruje vetën dhe familje tonë, të mos i bëjmë Zotit shirkë. Qka është shirkë? Shirkë, vëzër, është Ta adhorosh dikon tjetër përrejt Zotit. Ti lutesh dikuj tjetër përrejt Zotit. Të prejsh kurbanin në emër dikuj tjetër e jo për Zotin. Të shkosh në gjami për dikon tjetër e jo për Zotin. Të shkosh të borët e lutesh borët. Të bëjsh gjonat të cilat do t'i cikë më bonë. Që kjo është shirkë? Nese do të thotë
i bën ibadet dikujt tjetër përveç Allahut azza wa jall. Se Allahu thot në Kur'an, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Thuaj o Muhammed, jeta ime, namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë për Allahun xhalla shanu dhe nuk i bëj shesh atina në këto. La sharika lah. Dhe për të jam urdhëruar. Atëherë vëllezër, shirku është problem i madh. Dash do ta shohim sa i përket zullumit që Allah thot inna shirka la dhulm azim, shirku është zullumi më i madh. Allah azza wa jalla në hadith kutsi thot ya ibadi wa rutmi inni haramtu alayya dhulm. O rutmi, vërtet vetja kum bo haram zullumin. Edhe mes juve kum bo haram të bëni zullum ndaj njëri tjetrit. E zullumi vëllai dohet në tri grupe. Zullumi dohet në tri grupe. Atëherë ndëgjom këtë e kuptoj më së miri këtë zullum prej hadithit që na transmeton Enesi që thotë se Muhamedi pejgamberi alayhis salam, "Adhulmu thalatha." Dhulmu la yaghfiruhu Allah. Ne zullum, zullumi i parë, zullumi që nuk e fal Zoti kurrë. Wa dhulmu yaghfiruhu Allah. Zullumi, zullumi, ne zullum tjetër, zullumi i dytë apo zullumi i dytë është që Zoti e fal. Edhe një tjetër zullum quhet wa dhulmu la yatruku. Ne zullum tjetër Zoti nuk e lën. Ta të të shumë, cilë e zullumi i parë që Zotë nuk e falë, të cilën e falë, cilën nuk e lenë, Allah Azza wa Jalla. Zullumi të cilën Zotë i Gjellëshanë nuk e falë, është shirku. Inë në shirkën e dhullë më në dhejë. Këta Zotë nuk e falë kurë. Para, Luqman alayhi salam e këshillaj birën e dina që të ketë kujdes, që të mos i bëjë Zotë të shumë, shirkë, se shirkë o zullumi më i madhë. Kurse i dyti, të cilën zullum Zotë e falë, është zullumi që robi i bën zullum vetë vetës tina, edhe hen hak dhe i Zotit ti. E ka në obligu Allah Azze ve Gjell për me kry një pun, po se ka kryje, kjo është në dëshirën Allah Azze ve Gjell. Do është Allah e falë, do është Allah nuk e falë. Këta Allah Azze ve Gjell dhe osatë këtë njëri ju, probleme me vetën e tina, hengjënë me vetën e tina, kjo zullum që i ka po me vetën e njëri, këtë zullum Allah mundet me e falë. Edhe e falë, është kjo. E në zullum të cilën Zotit nuk e lehen, është me hi hak Allah Allahot. Këtë zullum, Allah Azza wa Jall nuk ja lën atina. Deri sa të vjen, ditën e kiametit dhe e lyp akun se cili. Qof për njërë, qof për shtazve, qof për bimve, qof për gjithë se në shikë ka bo zullum. E zullum do të thot me lën, me qitë një sen në vend, apo në pozitin që nuk e meriton aj me qenë ashtu. Në njërë jo njerëzore, jo logike. Gjithë se në që kryet jo logike, jo njerëzore, jo regulore. Gjdo se që kryet nga të njërë që është jo precize, ajo është zullum. E zullum është njëri me shti kjerën me jetë në tavan e jenë rota. Ha? Ky shemë të mon. O me fjetë një shemë të konkret, o zullum është gjdo se që qitet jo në pozitën që është duhet për çka është kërjua. Zullum është gjdo se që qitet në mënyrën që është ajo nuk e meriton për të gjënë. Allah azza wa jalla na ka urnu lidhe me këtë që thët, wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Bëni ibadet Allahun dhe mos i bëni shok atina në ibadet. Atëherë mas e kem amanet o vazni, e vlad ton, e kem obligim që ta këshilloj e vladin ton, me njerë me këshil ashtu që në ka porosit islami, për të mos i bën shok ibadet Allahut azogjen. Wa me ju shok billahi, fëkot iftara ismen adhima, e kush bën shirk Allahut azogjen, e ka meritu një dënim të man, në dënim të rëpë e Allahut gjellë shanë u e gjellë gjellalu. Allahu thot në Kur'an, "Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida." E kush i bën shirk Allahut azza wa jall, veç është larguar shumë larg, është një një humbje të madhe. "Innahu man yushrik billahi faqad harrama 'alayhi janna." E vërtet ai Allahu e ka bën haram, haram ja ka bën xhenetin atij i cili bën shirk. Atëherë Allahu azza wa jall thot në Kur'an, "Qul innama huwa ilahu wahid." وإنني بريء مما تشركون. ثوي أو محمد سفرتيت أي الله أشنيع كي أشتوهيد بس يميون تي الله نبي سبنيع يد اتلاح قاض إنني بريء مما يشركون سفرتيت أني أم إباستر با سكون فاي دا يسوي جهان بان شرق أتمو غزر الله عز وجل نكت أيت قرون نتربان نيسين دينا dhe në tërgën se si njerëzit bëjnë shirkë Allah të zëvëgjen me vëdhije dhe pabëdhije. Allah të thënë në Kur'an, La ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun.
Allahu është një, nuk ka zot tjetër veçti që të takon ibadetin. Subhane, i lartësuar është Allah prej atyre të cilat janë veshin atinë. Prej asaj që ai bën shirk Allah të zëvëgjel. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Gjithashtu Allah azza wa jall e lartëson vetë vetën e tina prej asaj që njerëzit i bëjnë shirk atij. Ato vëllazër, çfarë shirku jemi të bëni? Çka mështiri kjo? Që ta marrë një prej edukatëm dhe Lokmanit a.s. që i tha, la të shirk, që ta mos bo shirk, Allahot. Atëherë, çka na shtyri neve kjo këshilë ta marrëm dhe na ka ndërlidh me jetën e sot me shumë. Vëzër, sot jemi në një kohë të vështirë, shirku ka arritë kulminacionin e tina, shirkë ma i manë se njëri u më konë ignorancë nuk ka, njëri u për ignorancës tina, bën të një pare, gjana është të cilat jenë kundërshtim me shëriatin islam. Peshove plot, probleme familjare, probleme të ndryshme, e ato për nështin jeve për më shkuat gjithkon me bëtë gjithshka, me përdur gjithshka, vetëm e vetëm qka, të arrim qëllimin tonë këtë botë. Mirë po, nëse dënë të adini, sot dëtë është dita shëngjezit që njerëzit e festojnë. Kjo është ajo, rezultati jonë që nuk i kena eduku fëmita. Sa familja ditën e sotet e feston? Sa sot njerëzit kanë dalë atje dhe të dejë që të atje adhurojnë? Sa njerëzit qëtë dinarë dhe cilët vorit sot? Sa njerëzit sot në botë të letë njësëmi? Shkojnë atje të të mazgët edhe e kryna ceremoninë e tyne që është as pak me shëriatin tonë. A nuk i frigohëm Allah të zëvegjenë. Që Lukman Alehi Salam e mësaj virin e tina la të shrik billah. Mësi po shok zotit tënë. Atëherë, a e kena kry në amanet dhe e këmive tënë. Nëse shkojmë i qyrën të gjithë do të klasin Shqipë. Nëse shkojmë i vetën të gjithë do t'jen emra muslimon. Qka është punë atyune? Shkurje atyune në përteqje. Shkurje atyune në përvore. Shkurje atyune në përtyrbe. Shkurje atyune në për këto vende. Kjo do të thotë shkurë të Shqipë. Fëmita një të pa edukuar. Po i bënë shirkë Allah të zëvëgjellë. Wallahi Allah, nëse dërë me ditë, edhe këllën bijet tonë dhe bijet e nga shkurat vend, e ka fitu një dënim të madhë, dhe ti si frind, i cilë nuk e kryo manetin dhe i tina, do të kisha dhe ti dënim, jo do të nuk do të jesh i papajshëm, sepse asë një nuk i ke fojë bijes, apo bijet tonë në këtë aspekt. Por, ata shkojnë me qëllimit të ndryshme, le të shkojnë me qëfar të qëllimit dhe të shkojnë, nëse drejtohet me një drejtim dhe merë rrugë, me qëllim të caktuar, vend caktuar dhe në kohë caktuar, për shirku më i madhe. Sepse ibadeti bëhet në kohë caktuar, në mënyrë caktuar dhe vend caktuar. E a i shkuri atyne, le të shkon me qëfar do njëti që të shkon, kjo është shirk. Atëhere, sot, sa njëri në gjithë pejtëshin gjithë, sa njëri e sot ka përdor është la me ujtë e hitit, sa njëri ka përdor me shenje me lula, sa njëri sot të quve dhe ka la borën e dina, sa njëri ka festur në njërë ndryshme, pëse është dita e shëngjerit, qka është kjo ditë? Qka kemë brejë kësaj? Shëngjerit në fest katolike, pas ata nuk e di që është kjo fest. E na ja u përkujtojmë atyune. E kush për në nëzitën këta? Në këtë fest për në nëzitën ata të cilët nuk i tutë në zotë të zëvëgjel. Ata faltorët më të mdhej, këtë ditë e shpërëzojnë më së shumëti. A keni vrejtë ka shëngjerit, ka gjashtë majë njëzit më shumëti smonë pësi që kështë. Ka probleme të shumëta, se në këtë kohë e kanë kohën festën e tyre të djallët të malkuar që mësë shumë të munojnë të arrinë të limet e tyre. Sa familje të prishin, sa të rriti prishin, sa të reja të prishin, sa baba edhe djalli prishin me zveti, është këtë kohë. Pse edhe nasi muslimane festojnë. Nuk ka shek matë masë se kjo. Frigojnë një zotë të cilë shanë, u cilë gjelana. Mos rëmi duke kryqë, kur përmenit kjo festë, përkujtën edhe thujë gjuna i madhështë. Wallahi nëse fëmija për mesa ju të vogë dhe kanë gjithë një petë shëngjevdi të di se ti ki gjemnohin e madhë. A i fëmija është nuk ti. U edukuën atë. Qka ka prej ati peni? Asë që tjetër vetëm se a i njeri i cilin gjithë peni në dorë apo në gjeshtë. Apo e rëgullon të shpinë tina në atë vetë një vitë të plosë ka me rogë belaja për idealën të malkuar. Për kundra zi. A i cili mërto një vitë të plosë dhe ka idealën e malkuar të korurizuar. Me veti. Se shirku është aja bashkja kryesore që shejtoni e tonë, për unë e sot. Atëherë vlazni, dijeni se sot kemi nevoj mësë shumë të ti edukur fëmijë tanë, për nevojnë shirkët të shumë tërë. Mandej, për shirkët tjera kemë gjuhën tanë,
i kemi mësu fëmijët tanë me bo bejë në krytë nënës, në krytë vëllës, në krytë motrës. Shërpë, pe shërpë të zohë, gjelë shërpë. Pasha krytë e nënës, pasha krytë e bobë, pasha vëllën, pasha motrën, pasha kokën, pasha këtë. Kjo e shërpë, vëllatni. Betimi bëhet pasha zohët e veç. Kush bën bejë përveç zohët, ajo shërpë. Ma ne pe shërpë tjetër që është ajë që le shkërën dhe gjithë hajmali. Shkën të hoxja shkërun, hoxja shkërun shërpën me dorën e ti, edhe te e vanë. Thotë pejgamberi alejhi salatu një hadith, kush e vjen në njyje, edhe frynë në të e ka bo seher. Kush ka bo seher fakat esher, kush bo seher veç ka bo shep. Sa njëri sa më gjitorë të kemë sët, sa më gjitorë të kemë sët. E në të këshyrëm dyrë dhe ty në shpjet dhe ty në varë bu njerëzve. E kush i besën falit, e kush i besën magjis, a i 40 ditë namazat i si pranohet. Ku jemi në nësat, jemi në zhyjt në gjëtila. Sa ha gjëllarët e me gjëllitët në kanë pa, mashallah, mashallah. Për mashallah është? Ku ata jenë duke e ushtyver shirkun për të largua njëri nga rruga e drejtë? Për të largua njëri nga rruga e mërtejtë? Atëherë u zatëni, largonu prej këtyre gjënat të cilat nuk jenë për njerëzit. Nuk jenë për neve, e si do mos një si musliman, se vallahu, Allah zë gjithë ka honë, Allah e ka bo haram gjenitin, a i tiri për shirkë. E lusëm Allah në zëvëgjel që të në falë, e lusëm Allah në zëvëgjel që të jenë edukator të mjetë të fëmive tanë dhe të i legjerojmë për ta, më shpenzojmë edhe të jenë ata të të kemi dhonë kontributin tonë. Subhana, rabbika, rabbil, a'izzati, amma yasifun, wa salamu alaikum, wa salamu alaikum, alhamdulillahi, rabbil, a'izzati.